Jemi këtu sot në zyrat e njësisë 89 për aplikimin e kartave të identitetit. Kemi dalë bashkë me drejtorin e përgjithshëm të gjendjes civile për të parë dhe inspektuar në terren ambientet ku qytetarët pajisen me kartat e identitetit. Sigurisht kemi vënë re një ulje të fluksit të kartave të identitetit kohët e fundit. Kjo ndoshta për shkak edhe të vendimit të qeverisë për shtyrjen e afatit të vlefshmërisë, por ne i bëjmë thirrje qytetarëve që të vinë, të aplikojnë, të mos ta lënë për në momentin e fundit, pra për në dhjetor, pasi do të ketë një fluks tjetër të madh, i cili është ai i lëshimit të pasaportave biometrike, çka do të vështirësoj në një farë mënyre edhe pajisjen me karta identiteti. Sigurisht që pajisja me kartat e reja shërben edhe që qytetarët të marrin shërbime në institucionet të tjera, publike apo private, ashtu si kurse dhe në banka, apo për lëvizjet jashtë teritorit të Republikës së Shqipërisë, në ato vënde ku lëvizet me karta identiteti. Kështu që duke qënë se infrastruktura është ngritur në bashkëpunim edhe me njësitë e qeverisës vendore, dhe qytetarët tashmë kanë mundësin që në një mënyrë komode të vinë dhe të aplikojnë për të pajisur me karta, ne i bëjmë thirrje të gjithve, të mos ta lënë për moment fundit, të vinë të aplikojnë dhe të pajisen me kartat e reja të identitetit.